kohëve të fundit janë shtuar raportimet për pamje të pashpjegueshme për shkak të disa disqeve misterioze mbi malin Slemish në qarkun Antrim në Irlandën e Veriut. Në polici u raportuan 8 raste që njoftonin se kishin par objekte të qudeqme. Gjatë viti 2021, një rritje nga 6 raportimet të tila në vitin 2020 dhe 4 në vitin 2019. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Nick Pope, i cili dikur hetonte raportet për pamjet e UFO-ve në Ministrinë e Mbrojtjes, tha se ishte e mundur që nisur nga fakti që më shumë njerëz po kalojnë më shumë kohë në shtëpi gjatë pandemisë, mund të përbëjë një rritje të numrit të raportimeve për pamjet të tilla.